Sepse jemi në qershor të vitit 2023, gjakmarrja ngelet një fenomen aktual këtu në Shqipëri dhe sidomos në veri të vendit. Ne sot kemi ardhur tek një familje e ngujuar dhe në shtëpi kemi gjetur vetëm zonjën e shtëpisë, pasi burri, djemtë e saj dhe nipat janë larguar sepse, siç thotë dhe zonja, i druhen hasmit dhe kanë frikë për jetën e tyre. Ne do zhvillojmë sot një intervistë me të për të kuptuar pak më shumë si është jeta e një familjeje të ngujuar, cilat janë kushtet, frikrat edhe sfida që ato kanë. Prej sa vitesh ndodheni në këto kushte? Një prej 10 vitesh. Jena rënë në gjak, kunati jam ka rënë njërin. Si nisi konflikti mes dy familjeve? A i ka kanë në Tiranë, në lokal, kanë të pikathe me bashkë me atë personin. Edhe kanë filluar konfliktet. E ka sha, përshqyrë thot kë, kënati jam, e ka sha, i ka sha fenë, për shemëllë, i ka sha nanën e motrën e, mësë ndë e na prapë se prapë, e ka falë aty për aty. Ka i këtë shpia, am kërko falje, për shumë thë po, fjallë të i parit, jo i ka thonë unë ato, ato dhe dëtë tjera prapë, më së ndajna. E i ka thonë, ullu në gjoj e kërko më falje, se nuk e ka pasë në plan për me, pra, për shumë. Edhe së përfundëm një pjupa për gjithë, e ka ura, tretën ditë, të ati isho që si njështë vëra kena marvesh. Ama besat jë kujna kanë, burë jam prej në dritare. E djelë të jemi se e kishin lëshu trupa 3-4. Ishin ty në dhjek kalin me mjëllë tokën dhe për arë. E kje parasysh. E burë jemi shma me automatika në dritare të uqë se po qëtë kushën në djelë të anë. Ati kujna kanë lërgë për shemull. E po të me thonë si kena pas vujtje shumë. E mërzi e halë shumë. Gjatë këtyre 10 viteve, që nuk janë pak pa tjetër, fëmijët janë rritur, di që ju jeni dhe gjyshe tashmë, ka që ne vështirë për juve dhe për familjen tuaj, mbi e tesa? Shumë ka të kanë. Shumë ka kanë. Une nuk e dinë kur kushe, jashtë qajtë, jashtë në qëtë, për shemë, qëksi kur jemë na, për shemë. Edhe janë, ashtë shumë vështirë me kanë. Shumë vështirë, ashtë që nuk e kje me sheftë për shemë me marë burin tanë me dalë me shëti të djalin për sheftë për shemë po pas frigën e ati tjetëri, ta shumë zërështë. Nuk e një dalë kur si familje? Jo. Djemë të tu, i sheftë për ditë, i takon për ditë? Jo, nuk i takoj asë nuk, për shemë ato nuk di thash vetë, nuk di asë kur të vinë, asë kur dalin, vishë kur shosë kur dulen. Ja. Nuk tregojnë? Jo, stregojnë asë sanë. Unë pra si kam, si e mënën atyne, asë sënë së tërgojnë. Së s'kanë si me tërgu, se kanë pun të vede, halë të vede ata. Se duhet me hangri ka shatë vogë, diko, duhet me hangër. Kushtet vështira manetin janë, po shpijim. Nuk mu i kena reparu e gjantave, si kur gati si me thënë, si kur si peshe vetë tash, po ishe vetë gjanat. Asë i gjantë jetër s'kena, kur farë të ardhë nash s'kem, jashtë të nëjmë ekonomike, kam 65.000 lek marë, vjetra. Ju keni nipër dhe mbesa. Jeni si gjyshe e friksuar për jetën e nipave? Shumë. Si mos më kanë e friksuar me. Jetoni me dy nipa? Jo, s'kanë shumë e shëndrua këto. Shumë e hangër, shumë e pijë këto. Shumë e jetuash. Fëmija dhe në shkollë, dhe në kushtet në shkollë, dhe në gjanët, ku janë? Pra ju si familje jetoni të ndarë nga njëri tjetëri? Po, shumë. Letë mërzitën shumë, manetën, se ojë kam malë me i pa. Të mërë mali për një pa? Shumë. Ishe fral? Po rral, sësë isha rral. Shkuri ku ka herë vetë është ka isha. A keni tentuar ndo një herë që të arrijet një pajtim mes këtyre dy familjeve? A keni dëshiruar ju ndo një herë që të arrijet një pajtim mes dy familjeve? Si dëshirë shumë kem dëshirë më pajtue. Gjaja me bukër ashtë kanë më pa pajtue. Po nuk sëtë... Tash si ka ardhë jetë asët e ka ardhë kohë asët në të pajtë e kërkush, se kura kanë maheret, dikur janë kanë bura, e shkushën e u pajtushën. Për nuk ka nërhi, kush asë
Nuk kena besim si në rihikosh, se me kanë me në rihikosh, për shumë, me regullu këtë gjana, gjana me bukër është kanë, u s'kina desh tjetër gjana, u i lutin a Zotit të natë, jesh lutin a dhe i lutin a primen, vetëm me mblan Zotit ish nësh familjen të eme, s'tu tjetër gjana Zotit. Nëse dikush ka mundësi jushe, ka mundësi ekonomike që t'ju ndimoj, cila është kërkesa ose apeli që ju keni? Pak, në nëj pak është që more, nëj gjana, së nësë ka thëmë më bashkë për i përshemë dhe s'me, se jam sot, ashtë jam më ambientua me shet të kushte përshemë dhe. Si t'keni mundësit, nevoj kam shumë. Ju keni nevojat bazike, t'u sheheni edhe. Asisant tjetër ma njëtën jashtë dhe pula, si po ishe të jashtë që aty. Ma të jetëm. Me shetë pula, asë s'kam lëpë, asë kur farë bagë t'i jesë, s'kam se s'kam me shetë mbaj, se du t'me kanë t'oka.